shitë se sonde janë para jush. Është mrekullia që sonde është edhe viti i ri i muslimanëve, kështu që përshëndetje në emër të gjithë stadit organizativ. Mjasto në emër të Ferizaj Qiljani, a ka Qiljani Ferizaj?
больше часа поединок.
rapi në mashkullor. E këngës të rap Ma të në thëmë në nash kulor Se në shkate e gjithë të dore
Në kamerën e para fundit e këngën për gjithë mesatire, special për mesatire Kaçaniku, Ferizaj, Deçani, Joniku, Rahoveci, një gjemën, gjemën, gjemën. Ja shajtisi. Ja ushe më shmo, a dargoj. La Për një, për ta që e një këtë. Ka, da, da, da. Apo, bashkë me to.